Unë jam Elvis Myrta. Jam lindur 16 gusht 1986. When you were here before. Jam djali i fundit i familjes. Një familje të vogël, por të lumtur. Just like an angel. Skin makes me cry. Jam rritur në një lagje e cila ka pas një komunitet shumë të lumtur dhe si rrjedhoje e kësaj dhe fëmijëria ime ka qenë mjaft e lumtur. In this beautiful world. Pranverën e vitit 2004 për shkak dhe të kushteve financiare apo për shkak të një problemi që babai kishte në biznesin e tij, filluan problemet e para ekonomike. But I'm a creep. Merresha dhe me aktivitete në shkollë, por dhe bëni me ekskursione të asaj kohë, në Kosovë dhe në Saran. Gjendja ekonomike, si që thash, ishte vështirë. Dhe për këtë shkak, unë i thash babait tim apo familjes time që nuk do shkoj. Nuk e harroj atë ditë, ka qenë ditë e martë. I don't care if it hurts. Babai im ka hyrë në shtëpi me 100 euro dhe 100.000 lek. I kishte marrë një borç këto lek. I kishte marrë për mu që unë mos ndahesha nga shokët. I want a perfect soul. Dhe më dua që të kursej sa më shumë. Dhe i kam kthyer 50 euro dhe 70.000. Ky ka qenë një nga momentet më të bukura, edhe pse më të vështira, më të bukura të jetës time. Kuptova që me një familje të bashkuar arrihet çdo gjë. So very special. Ky vit që lam ishte viti më i vështirë i jetës time. Babai tim vazhdimisht i binte imuniteti. Ai ka pas hemoragjit brendshme me stomak dhe gjitha vinte nga kjo. E shtruam urgjentisht spital. Në gjendje të rënë, ai pësoi një atak. U prej 4 ditësh, qëndroi në gjendje kome, them vërtetës shpresa të humbën. Mendoja se e humba, nuk e kisha menduar që do e përjetoja kështu. Një telefonat më dha sëri shpresë duke thënë që gjendja e babait u stabilizua dhe pas 24 orësh do e lejë reanimacionin dhe do rikthehem sërish në dhomë. Dhe kjo ishte ndjesia më e mirë që kam marrë ndonjëherë. Pas këtij momenti dhe për shkak të situatës që kam kaluar, por dhe situatave të tjera personale, nuk kam pasur një gjendje të mirë psikologjike. Dhe pse nuk jam konsultuar me psikolog, mund ta them që the mund të kem kaluar në depresion, nuk e di këtë, por dhe kam pas dhe frikë për t'u konsultuar me një psikolog. Kisha frikë nga përgjigjet që do merrja. Kur unë kam folur me ju, jam shprehur që do futem pikë për të rikthyer nisën. Për të hequr atë fytyrën e mërzitur që kisha, për të hequr dhe për të kaluar atë gjendje të rënduar psikologjike që kisha, doja të gjeja vetën sepse i kisha humbur vetën dhe sinqerisht i kisha humbur vërtet vetën. Në çdo lloj rrethane, në çdo lloj pjese të jetës, frymoja kot, nuk kisha asnjë lloj motivi, nuk kisha asnjë lloj emocioni, nuk kisha asnjë lloj ndjesie dhe kjo ka qenë një ndër gjërat që mua më vërtet më ka ndryshuar. Ose më saktë mua më vërtet më ka rikthyer. Unë e kam thënë, jam shpreth aty me disa nga banorët që nuk më ndjen edhe tani të dal, i iki mirë po afshim. Atë që doja e mora, pra gjendjen time shpirtërore e kam gjetë, e kam marrë dhe tash jam
Dhe besoj do shtynja 5 vjet me këtë gjendjen e mirë shpirtërore. Kështu që ke Big Brother teta sërish. Thank you.